jeni me lajmet shëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, dritën si qeca. Shikues të nderuar, mi mbrëma jeni me edicionin qendror të lajmeve në Tribuna Channel. Para se të fillojmë, ndjekim titujt kryesor të këtij edicioni. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić vjen në Kosovë, thotë se Serbia nuk do ta njehë shtetin e Kosovës. Qytetarët flasin për vizitën e Vučićit, thonë se është provokim. Veteranët kundër korrigjimit të kufive është keq përdorur shumë lufta e UÇK-s. Mosimdhënësit paralajmërojnë grevë, kërkojnë korrigjim të ligjit për pagat. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot po qëndron në Kosovë. Ai e ka vizituar liçenin e Ujmanit. Aty Vučić foli për rëndësinë që ka Ujmani për shtetin serb, derisa ripërsëriti qëndrimin e tij se Serbia nuk do ta njehë Kosovën. Edhe një herë po ripërsërit qëndrimin se shteti serb nuk do ta pranojë Kosovën si shtet të pavarur. Këto komente presidenti serb Aleksandar Vučić i bëri në Kosovë me rastin e vizitës së tij në liçenin e Ujmanit. Duke përkujtuar se Serbia ka investuar 127 milion dinar në Ujman, ai tha se ka ardhur për vizitë në Kosovë me idenë e ruajtjes së paqes dhe stabilitetit, në mënyrë që në të ardhmen të bëhet diçka e mirë për shqiptarët dhe serbët. Hidrocentrali i Ujmanit, i ndërtuar më 1981, është me rëndësi të madhe edhe për serbët, edhe për shqiptarët dhe mendoj se në Ujman shihet në mënyrë më të mirë pesha e problemeve rreth Ujmanit dhe lufta e vështirë politike, për të cilën shpresoj se në të ardhmen një herë do të arrijmë të tejkalojmë ne dhe shqiptarët dhe të arrijmë marrëveshje në 100 vjetët e ardhshme në mënyrë që ata të jenë të kënaqur me ujin. Kjo për ne është e rëndësishme, pa Ujman ka mbietesë të njerëzve në Ibër Kolašin, Zubin Potok. Edhe për kundër komenteve nga ana e palës kosovare për vizitën e Vučićit, presidenti serb tha se ndjehet bukur në Kosovë. Ndihem bukur këtu, por për ne është me rëndësi që përmes porosisë së paqes drejtuar shqiptarëve, pasi me shqiptarët deri më tash kemi provuar të gjitha, dhe është koha të bisedojmë me më tepër respekt dhe nëse do të tregojmë respekt, do të arrijmë miqësi. Kjo do të ishte shkëlqyeshëm, por për këtë do të nevojitet kohë. Duke folur rreth mos takimit me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi në Bruksel në kuadër të dialogut me ndërmjetësimin e BE-s, Vučić tha se këtë nuk e ka bërë me qëllim të nënçmoj presidentin Thaçi. Nuk e kam nënçmuar Hashim Thaçin dhe kjo nuk është e vërtetë dhe nuk do të krenohesha me këtë. Nuk kam shkuar në bisedime për ta nënçmuar askë. Të nuk e kam pasur ndërmend dhe as qëllim. Këtë nuk e ka bërë as Zoti Thaçi, por këtë e kanë bërë të tjerët, të cilët veten e kanë nënçmuar duke përmendur vajzat e dikujt tjetër, por kjo është puna e tyre. Puna jonë është të zgjidhim problemet. I pyetur nëse në Kosovë ka ardhur me leje të ndërkombëtarëve me kushte që të mos bëj deklarata provokuese, Vučić mohoi një gjë të tillë. Jo, isha dje në Bruksel, u a bëra të ditur vendimin tim njerëzve nga Bashkësia Evropiane. Me askë nga Shtetet e Bashkuara nuk kam qenë në kontakt. Më kanë dërguar porosi, por unë porosive nuk ju përgjigjem. Nuk më pëlqen t'ju përgjigjem porosive. Unë gjej thash Federica Mogherinit se nesër e di se do të shkoj në Kosovë dhe do të jem në Ujman. Vučić ka hyrë në Kosovë rreth orës 14:15 dhe do të jetë i pranishëm në shtetin e Kosovës për 2 ditë rresht. Vizitën e presidentit serb Aleksandar Vučić, qytetarët e Mitrovicës po e shohin si provokim, duke thënë se ai nuk ka çfarë të kërkojë në Kosovë, derisa konsiderojnë se kjo vizitë është e panevojshme. Një sugjerim i SBA-ve për institucionet e Kosovës i bëri kreret e vendit të ndryshojnë vendimin për mos lejimin e vizitës në liçenin e Ujmanit në Kosovë të presidentit serb Aleksandar Vučić. Ndërkohë që presidenti serb sot mbriti në liçenin e Ujmanit, aty u prit me shumë flamuj serb. E disa qytetarë në Mitrovicë vizitën e presidentit serb po e shohin si provokim, madje ata thonë se Ujmani ka shumë rëndësi për Kosovën. Provokuese, bashkë me të shku në Ujman ati është provokuese, se me thekst veçanta e ka ditë pej filimi, ka kërku bashkë Ujmanin me vizitu, kurse Ujmani është pa cilin s'keshim me pas dritë në Kosovë.
Një qytetar tjetër shprehet kategorikisht kundër vizitës së Vučićit në Kosovë, duke quajtur atë të panevojshme. Kurqysh, qa dy pa ishte me vizitur? Kam shashtë? Dhe shkanë Prishtina atje të vizitën qeverin, jo këtu. Ne kejmë presidentin. A i so presidenti juni. E një qytetar serb po shpreson që vizita e presidentit serb të jetë në funksion të paqës. E di, shpresoj se kjo vizit do të jetë në funksionin e paqës. Pyetja e vështirë, nuk besoj se do të ndahet. Ne kemi jetuar të paktën 500-600 vjetë së bashku. Mendoj se duhet të qëndrojmë së bashku. Nikola Milintinjevic thot se nuk e di se çfarë pret nga vizita e Vučićit, por kjo si pas tim bejtë të shijet ditëve të arshme se çfarë do të ndodhë. Kam pasur tensionin ditëve të fundit në relacionin Beograd-Prishtina. Shpresoj se gjithçka do të kalojë në mënyrë më të mirë të mundshme. Presidenti serb do të qëndrojë 2 ditë në Kosovë. Kryeministri Ramush Haradinaj ka bërë një postim në faqen e tij në Facebook pas vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në Kosovë, ku thotë se çdo përpjekje për ta kërcënuar tësinë territoriale dhe shtetin ligjor të Kosovës do të mposhtet. Kosova është shtet mikpritës që beson në lirinë e shprehjes dhe vlerat demokratike, por në anën tjetër, Kosova dhe populli i saj respekton edhe shtetin ligjor në tërësinë territoriale të tij dhe nderon institucionet e saja. Këto janë parimet të palëkundura që Kosova gjithmonë do t'i nderoj, respektoj e do t'i mbroj. Si kryeministër i vendit, ju siguroj që do të mboshtet çdo përpjekje për t'i përkërcnuar këto parime fundamentale për të cilat populli ynë sakrifikoi shumë, ka shkruar kreu i qeverisë Ramush Haradinaj. Liçeni i Ujmanit, pika kontestuese vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në Kosovë, ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe strategjike. Për rëndësinë e Ujmanit kanë folur edhe serbët. Ata thonë se pa Ujmanin Kosova nuk do të ekzistonte. Ndjekim historinë që tregon rëndësinë e kësaj pasurie të Kosovës. Hidrocentrali Ujmanit, pika kontestuese e vizitës së presidentit serb Aleksandar Vučić në Kosovë, është me rëndësi strategjike për qëndrimin dhe të ardhmën e serbëve në Kosovë. Ujmani së bashku me Trepçën dhe trafostacionin Valaq janë shumë të rëndësishme nga ana strategjike për Serbinë në tërsi. Kështu shkruajnë mediat serbe, kur këto ditë po flitet shumë për këtë liçen. Për rëndësinë e Ujmanit flet edhe kryetari Zubin Potokut Stefan Vulović. Ujmani është përmbietesën tonë, zhvillimin tonë. Pa Ujmanin, Kosova nuk do të ekzistonte. Nëse për shembull do të ndalej ujin në termocentrale, ato do të mbeteshin pa prodhim. Do të kishte rezultuar në ndërprerjen e furnizimit me energji elektrike. Çdo lloj prodhimi do të pushonte. Furnizimi me ujë të peshëm në më shumë se 700.000 njerëz do të pushonte. Teknologjia e informacionit do të mbyllet dhe do të shuajë jeta në Kosovë. Rreth 10% e sipërfaqes së liçenit Ujman ndodhet në komunën e Zubin Potokut në veri të Kosovës, me shumicë serbe dhe një pjesë e vogël e liçenit i takon komunës së Novi Pazarit në Sandžak të Serbisë. Ndërtimi i kësaj dige dhe i gjithë projektit i hidrosistemit u financuan nga fondet e zhvillimit të Bankës Botërore. Kontratat fillestare u nënshkruan nga ish-presidenti i Jugosllavisë Josip Broz Tito. Mbi 95% e infrastrukturës së kompanisë ndodhet në territorin e komunës së Zubin Potokut dhe 100% e fitimit prej rreth 10 milion euro në vetë realizohet në të njëjtin territor, i cili megjithatë nuk përfiton, shkruajnë mediat serbe. Qeveria serbe vendosi që në vitin 2004 të krijonte një kompani të re publike me emrin JP Ibar, e cila ende vepron në komunën e Zubin Potokut dhe drejton asetet e kompanisë. Asetet e kompanisë nuk kuptojmë liçenin e madh të Ujmanit, liçenin e vogël me digën e Pridvoricës dhe një kanal furnizimi me ujë dhe dy stacione të ujitjes. Liçeni është i gjatë 24 km me sipërfaqe prej 11 km katror dhe 380 deri 420 milion metra kub. Kancelarja Gjermane Angela Merkel po qëndron për vizit në Maqedoni. Në konferencën e përbashkët për shtyp të kancelarës Merkel dhe kryeministrit Maqedonas Zoran Zaev, Merkel u pyet edhe për idenë shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Ajo theksoi se Evropa ka nevojë për një Ballkan perëndimor stabil dhe me integritet territorial të plot të shteteve. Ne si Gjermani dhe si Evropian kemi interes për rajon stabil.
Kjo është kyçe për stabilitet të Evropës në përgjithësi. Unë besoj se integriteti territorial është i rëndësishëm për rajonin, u shpreh Angela Merkel. Presidenti Hashim Thaçi ka shkruar se vullneti i shprehur i qytetarëve të Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjës për bashkëngjitje me Kosovën do të diskutohet në kuadër të demarkimit të kufirit prej 430 kilometrave ndërmjet Kosovës e Serbisë dhe mund të zgjidhet. Thaçi ka thënë se vullneti i shprehur i qytetarëve të Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjës më 22 mars 1992 për bashkëngjitje me Kosovën është institucionalizuar tek organet shtetërore të Republikës së Kosovës. Kjo çështje do të diskutohet në kuadër të demarkimit të kufirit prej 430 kilometrave ndërmjet Kosovës e Serbisë dhe mund të zgjidhet të mos mbesim rrobë të dhuratave të antishqiptarit famkeq Aleksandar Rankovic, por të punojmë për korrigjimin e historisë dhe rritjen e sigurisë për të ardhmen evropiane, ka shkruar Thaçi. E kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të veteranëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Xhevdet Qeriçi, e ka quajtur të rrezikshme idenë e hedhur nga presidenti Hashim Thaçi për korrigjimin e kufirit me shtetin serb. Qeriçi u shpreh skeptik që Serbia do të pranonte që Kosovës t'ia dhuronte luginën e Preshevës përmes korrigjimit të kufirit. Ideja për korrigjimin e kufive dikujt po i duket e rrezikshme. Xhevdet Qeriçi, kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të veteranëve të UÇK-s, thot zebetimi i tyre si ushtar ka qenë bashkimi i trojeve shqiptare, por kjo gjë nuk ka ndodhur. Mendoj se ideja për shkëmbimin e territorit është shumë e rrezikshme, sidomos për ne, për Kosovën, por arsye se ne jemi gjithë dëshmitarë tim se nga këto bisedime që deri më sot që janë zhvilluar me Serbinë, ne nuk kemi përfituar asgjë. Pra është një ideja rrezikshme, ne jemi njohur nga shumë shtete me këtë territor, kështu që çdo iniciativë në këtë drejtim është shumë e rrezikshme për qytetarët edhe për të ardhmen e këtij vendi. Qeriçi ka folur edhe për listat e veteranëve dhe ndërheqjen e prokurorit të shtetit Elez Blakaj që është marrë me këtë lëndë. Unë kam pas një bashkëpunim ose një komunikim të mirë me hetues të asaj prokurorie dhe kam pa një vullnet të tyre në këtë drejtim dhe kam shpresu shumë nga unë atyre se ma në fund prokuroria shtetit po merë seriosisht me hetimin e këtyre rrafeve për arsye se po është keq përdorur. Shumë lufta u qëkës, kanë përfituar njerëz pa asnjë pikë merite. Edhe sot dhe dëmtojnë edhe bugjetin e Kosovës, dëmtojnë edhe moralin e luftetarëve të u qëkës. Si pas Qeriçit, numri i madh i veteranëve që kundërligjshëm e kanë fituar statusin, e kanë dëmtuar shumë imazhin e luftetarit të vërtet. Ndrojmë temë të informacioneve. Sindikata e Bashkuar e Arsimit sot mbajti protest në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë, duke kërkuar kryeministrit korrigjimin e ligjit për pagat. Gjatë kësaj proteste, punëtorët e sistemit arsimor shprehën paknacitë e tyre lidhur me radhitjen tepër të ulët dhe jo meritore në ranglistën e ligjit për pagat. Ata paralajmëruan grevë nëse nuk përmbushën kërkesat e tyre. Po kërkojnë tërheqjen e ligjit që u aprovua ditë më parë, kështu anëtarët e Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës në Kosovë, në emër të 27.000 punëtorëve të arsimit dhe kulturës, po protestojnë duke kërkuar nga kryeministri korrigjimin e këtij ligji. E kryetari i Bashkut, Rahman Jasharaj, tha se kjo protest është vetëm fillimi, nga se do të vazhdojnë me veprime të tjera sindikale. Kjo protest është alarm i fundit drejtuar qeverisë që ta kuptoj se situata është serioze dhe të veprojmë me njëherë duke e tërhequr për ekligjin e pakave për ta kthyer në Ministrinë e Administratës Publike për ta korrigjuar në mënyrë që sektori arsimit dhe i kulturës të kenë vetë meritor. Në të kundërtën, Zbashku, duke dëgjuar zërin e punëtorëve të arsimit e të kulturës, do të vazhdojmë me veprime sindikale të cilat do të jenë edhe më radikale e duke mos përjashtuar edhe grevën e përgjithshme. Protestën e ka përkrahur edhe profesori Azeju Kolli nga Fakulteti i Edukimit, i cili lexoi para të pranishmëve letrën mbështetëse të Komitetit të Unionit të Sindikatave Evropiane të Arsimit.
me këtë letër e tutse që përfaqëson 132 sindikatat e arsimit në të gjitha nivellet e arsimit në 51 shtete, shpreh mbështetjen ndaj jush në greven paralajmëruese për të kërkuar nga qeveria e Kosovës që të negocioj me zbashkun lidhur me radhitjen e personelit të arsimit në projektligjin për pagat në sektorin publik. Ndërsa kryetari i BSPK-s pati një kërkesë për kryeministrin e vendit Ramush Haradinaj. Arsimi është për popullin ton vetëm një rrezë drite e diellit. Kështu që nuk ka jetë pa arsim. Pa arsim nuk ka progres. Kërkoj nga kryeministri që më njëherë të marr hapa konkret e jo vetëm fjalë boshe. Jo vetëm premtime. E nuk kryetarja zbashkut, Vjollca Shala, tha se dy kërkesat kryesore të zbashkut janë ngritja e koeficientove të parapar në projektligjin e pagave për punonjësit e arsimit dhe kulturës për 30% dhe zbatimi në të rësi kontratave kolektive për arsimin e Kosovës. I drejtohemi edhe njëherë publikisht kryeministrit Haradinaj dhe qeverisë që ta tërheq projektligjin e pagave për korrigjim në mënyrë që koeficientet të jenë adekuat e që mundsojnë pozitë meritore të arsimit e kulturës në këtë ligj. Protesta u mbyll në thirrjet zbashku, derisa edhe u bë thirrje të pranishmëve që të qëndrojnë së bashku edhe në protestat e tjera derisa të plotësohen kërkesat e tyre. Është përuruar sot rruga e transitit në Malishev. Realizimi i gjithë këtij projekti kap Shqipërinë rreth 4.5 milion euro. Në përurimin e kësaj rruge mori pjesë zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj së bashku me ministrin e infrastrukturës Pal Lekaj. Po përurohet nisja e punimeve në rrugën e transitit në Malishev. E për t'i parë nga afër punimet, kryetari komunës së Malishevës, Ragi Begaj, priti në vizitë zëvendës kryeministren e Kosovës, Fatmir Limaj, së bashku me ministrin e infrastrukturës, Pal Lekaj. Lekaj po e cilësonti të veçantë fillimin e këtyre punimeve, pasi që si pas ti, ky projekt do të ndihmoj drejt lëvizjes e lirë për qytetarët dhe tregtarët të këti vendi. Që ne si Ministri Infrastrukturës, si Qeveri e Republikës Kosovës, bëjmë më të mirën të mundshme për qytetarët e Malisheves. Por, ajo që mund të theksoj, është që një bashkëpunim i mirë mes Ministrisë Infrastrukturës dhe kryetarit komunës, kanë ndikuar që ne sot po e fillojmë punën e kësaj rrugë. Ndërsa Begaj tha se kjo rrugë është një rëndësie të madhe për Malishevën dhe qytetarët e saj. Kjo vepër që ju po e bëni sot është gjem për neve, është dobi për Malishevën, dobi për vendin. Unë duhet t'ju falenderoj në emër të qytetarëve të komunës Malishevës, juve, qeverisë së Kosovës, punë kryesi të dëshoj punë të mbarë dhe sukses të punë, edhe gëzim i jashtëm do të jetë, se ky do të jetë gëzim për shumë vite. Projekti në rrugën e transitit në Malishev prej 14 kilometra do të ketë kosto prej 4.5 milion euro. Kosovarët po shprehin interesim për të mësuar gjuhën franceze. Dikush të rinve po u jep edhe informacione se si mund të bëhen pjesë e universiteteve franceze. Aty po ofrohen edhe shumë mundësi të tjera dhe aktivitete të ndryshme nga Alianca Franceze në Prishtinë. Alianca Franceze në Prishtinë ka organizuar sot aktivitetin ditë e hapur në Aliancën Franceze, ku janë njoftuar sesione informative mbi mënyrën se si të rinjët kosovar mund të bëhen pjesë e universiteteve franceze. Lojra për fëmijë në temën e gjuhës frënge, kursi gjuhës frëngjisht, shqip, serbisht, informacione mbi provimet në gjuhën frënge dhe një dark franceze e hapur për të gjithë, janë disa nga aktivitetet që janë paralajmëruar për sot nga profesori gjuhës frënge Antonio Collignon. Sot ne ofrojmë kurse zbuluese në gjuhën frënge do të thotë të gjithë ata student, ata fëmijë kosovarë që kanë dëshirë të njihen me gjuhën franceze. Sot kurset janë gratis. Njerëzit mund të vinë dhe të mbajnë orë. Ndërsa drejtoresha Aliancës Franceze, Sofie Vjerer, është ndalur më shumë të roli dhe funksioni organizatës që ajo drejton.
Shumica e studentëve tan kanë qenë të interesuar për gjuhën edhe kulturën franceze. Atyre ju ka pëlqyer frangjishtja si gjuhë dhe si kulturë. Por kemi pasur shumë student kosovar që duan të njohin gjuhën franceze në mënyrë që të kenë mundësi të studimeve ose mundësi tjera në Francë ose në vende tjera frankofone. Alianca Franceze në Prishtinë është një organizatë jofitimprurëse themeluar në vitin 2011. Ajo ka bibliotekën më të madhe të gjuhës frënge në Kosovë. Shoqata Kosova për Sanxhakun mbajti sot simpoziumin shkencor Lautarët e Sanxhakut të Pazarit të Ri. Ky organizim u përcoll me shumë aktivitete brenda tij, derisa edhe u than fjalë të mëdha për vlerat folklorike të Kosovës. Tër këto aktivitete u zhvilluan me përkrahjen e Ministrisë së Kulturës. Me përkrahjen e Ministrisë së Kulturës u mbajt simpoziumi shkencor Lautarët e Sanxhakut të Pazarit të Ri nga Shoqata Kosova për Sanxhakun. Kryetari kësaj shoqate Ismet Azizi tha se ky aktivitet shënon një hap të rëndësishëm në shkencën folkloristike, pasi që është një ndër simpoziumet e para të kësaj natyre. Ky aktivitet, i cili zhvillohet në organizimin e shoqatës Kosova për Sanxhakun me mbështetjen e çmuar të Ministrisë së Kulturës, porteve shënon një hap të rëndësishëm në fushën e shkencës së folkloristike sonë, sepse më don të vlerësoj drejt e mënyrë shkencore rezultatet e arritura deri më sot nga shkencëtarë shqiptarë bosnjak do të hedh dritë mbi kulturën tonë në përgjithësi dhe mbi çështjen e etikës rendëndore në veçantë. Kurse përfaqësuesi i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Valon Kashtanjeva, drejtor për të drejtat autoriale, tha se kjo ministri do të jetë gjithmonë e gatshme të mbështesë në ngjarje të tilla kulturore. Një organizim shumë i rëndësishëm në përgjithësi për kulturën tonë. Ministri Gashi dhe ka dërguar dhe më ta një përshëndetje të veçantë për këtë ngjarje të rëndësishme, duke përshëndetur edhe produktuesit dhe gjithë ata që kanë bërë një punë shkencore me qëllim që të dalë në dritë kjo pjesë rëndësishme e kulturës shpirtërore shqiptare, e cila është pjesë e kulturës natyrisht edhe që lidh popujt që jetojnë, domethënë, që kanë një traditë dhe një jetë, një histori të përbashkët. Profesori Adem Zenjullahu në fjallën e hapjes të këti simpoziumi, tregoi se ky simpozium i kushtohet lautarëve të Sanxhakut të Ri. Një numër i rapsodëve, të ashtu quhur bosnjak, si pas të dhënave që disponojnë, kanë origjinë shqiptare, të cilët kanë menduar dhe kanë kënduar shqip. Bajtja e këtij simpoziumi ka për qëllim kryesor që të vejë në sfikon gjendjen e këngës epike sot dhe në të kaluar tek të dy popujt. Në këtë manifestim të rëndësishëm kulturor, referuesit me kontestat e tyre do të paraqesin kontributin e tyre. Ata do të ofrojnë të dhëna të reja për pasardhësit e lahutarëve të njohur. Ky simpozium u mbajt gjatë gjithë ditës ku lexuan kontesta të shumta nga kryesia e punës dhe studiues të tjerë. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë dhe mirëmbajtje.